Gjatë kësaj periude, banorët e zonave rurale kanë nisur të merren me punët e stinës së vjeshtës. Sot u dhëtuam drejt fshatit Sunë në bashkinë e Libohovës, një fshat jo më shumë se 24 kilometra larg qytetit të Gjirokastrës, me natyrë mjaft tërheqëse. Fshat me tradita të hershme blegtorin e kryesisht bujqësinë që vazhdojnë ende të ruhen nga ata pak banorë që nuk janë larguar në emigrim. Në radhët parë ka pemë, të gjitha dhe loje, me rushë, me fiqë, me darda, me ara, me bajame, nga të gjitha. Vino maj, që mbledh gjethet e rushit për sërmarat, edhe iki prapë, që ndroj një muaj iki prapë, pasaj një shtator vi prapë. Nga veti në vit ky fshat po vizitohet edhe nga një numër i lartë turistësh, të cilët pasi vizitojnë zonat përreth, zgjedhin të ndalen edhe në Su. Vin, dalojnë, bëjnë filmime, shikojnë ndërtesat e reja që janë bërë, i kanë bërë emigrantë. Sidomos rakin bio e duan, edhe verën e duan për qejf. Dalojnë dhe në fshatat e tjera më lartë, edhe shikojnë, ka manastire. Në fshatin Sunë, në bashkinë e Libohovës, kanë ngelur tashmë diku tek 50 banorë, të cilët kërkojnë më shumë investime për të zhvilluar agroturizmin.